Ma bëri kështu te krahu, më gjyti te krahu. Për atë zot Ajo, ajo ka rrëshkit. Na, ha, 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 touch me, touch me. Na, Po pse më gjujte? Pse më gjujte tani? Ti, Pse ma bëre prap you kështu? put it in the Pse ma floor. bëre prap kështu? Pse ma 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 bëre prap me brylin? Është hera tretë që më gjun me bryl. Përse? Edhe plus ma bëre edhe kështu. Pse se pranon? Pse më gjun me bryl kështu? Çfarë duket vetja? Pse më gjujte me bryl prap këtu? Pse më gjujte prap me bryl? Mos fol pa lidhje. Pse më gjujte prap me bryl? Jo, jo, la mos më ndaj se jam unë ashtu. Pse më gjujte prap me bryl tani këtu? Pse më gjujte prap me bryl tani këtu? Pse? Bro, I have to go Edhe e bën. Edhe më bështyve prap, edhe më gjujte me bryl prap, edhe më shtyn prap, edhe më gjujte te krahu edhe gjitha. Pusho, Pse? Pse më gjujte prap me bryl? Bro, you hurt me too much. Pse më gjujte prap me bryl? Bro, Pse më gjujte prap shumë me bryl? Up, bro. Era tretë Shut e the bën. fuck up. Edhe sa do e bësh? Pse më gjujte me bryl kështu? Shut up. O, o, Era tretë e bëre. Hape Dy këtë e para se doma. kam më të madhe. Pse gjujte kështu me bryl? You put me in Pse the floor. gjujte kështu me bryl edhe viktimizohesh sikur është shket vetë? Pusho. Pse më gjujte kështu me bryl? Më gjujti kështu me bryl hera tretë është e bën, që më gjun me bryl. Edhe bën sikur është shket vetë, pastaj sikur e shtym dhe tjerët.